Liftoff of the Delta rocket with opportunity, a chance to explore and unlock the secrets of our neighboring. Në fillim të vitit 2004, dy mjete robotike të vogla të quajtura rovers zbarkuan në anët e kundërta të planetit të kuq në një mision që do të zgjasë 90 sol, ditë marsiane që janë 39 minuta më të gjata se ditët në tokë. Njëra makinë robotike, Opportunity, mbijetoi 8 vite më shumë se binjaku Spirit. Deri në momentin që ndali komunikimin me tokën në qershor të vitit 2018, Opportunity përshkoi 45 kilometra duke funksionuar me gjatë se çdo mjet zbarkues në historinë e eksplorimit hapësirës. Një nga rritjet më të mëdha të eksploruesve robotik ishte gjetje provave se Marsi në të kaluar kishte ujë të rrjedhshëm në sipërfaqen e tij dhe mund të kishte patur kushtet që mbështesin jetën e mikrobeve. Surveying for the deepest insights into the mysterious evolution of Mars. Sonda Mars Reconnaissance Orbiter, e cila arriti në vitin 2006, kishte për synim vëzhgimin e atmosferës marsiane dhe të studionte vende për zbarkime në të ardhmen. Në korrikt vitin 2008, roboti Phoenix i NASA-s testoi ujin marsian për herë të parë. Në shtator të vitit 2018, hulumtuesi thonë se instrumentet e sondës vërtetonin fuqishëm teorinë e vjetër se çdo verë në përshpatet e Marsit rrjedh ujë i kripur i lëngshëm. Duke shkrirë dheun e acart në laboratorin robotik në sipërfaqen e Marsit, hulumtuesit konfirmuan praninë e ujit të akullt poshtë shtresës së ngrirë që njihet si permafrost. Lift off of the Atlas 5 with curiosity. NASA uli me sukses në planetin e kuq mjetin robotik Curiosity në gusht të vitit 2012. Qëllimi kryesor i misionit prej 2.5 miliard dollarësh ishte të studionte nëse dikur në Mars ka patur mikrobe ose nëse ende ai është i favorshëm për jetën. Mbi 3 metra i gjatë dhe afro 3 metra i gjerë, roveri Curiosity është një laborator i lëvizshëm me energji përthamore, me 10 instrumente shkencore që ka studiuar përbërjen e gurve dhe dhjetë marsian. Vetëm NASA ka arritur në mënyrë të përsëritur të ulë disa mjete robotike në planetin Mars. Në tetor të vitit 2016, Agjencia Evropiane e Hapësirës dështoi të zbarkonte pajisjen e saj Schiaparelli në sipërfaqen marsiane. ESA tha se pajisja saj u dëmtua në atmosferën e ashpër marsiane gjatë 50 sekundave të fundit të zbritjes. Në qershor të vitit 2018, shkencëtarët njoftuan se roveri Curiosity kishte gjetur ndoshta bllokje të ndërtimit të jetës në një shtrat të lashtë të një liçeni marsian. Molekulat organike të ruetura në shkëmbin 3.5 miliard vite të lashtë në kraterin Gale sugjeronin se kushtet në atë kohë mund të kishin qenë të favorshme për jetën. Një muaj më vonë, hulumtuesit italian njoftuan se kishin zbuluar një legjendë të madhe me ujë të kripur, të fshehur thellë poshtë sipërfaqes së Marsit, duke rritur mundësinë e gjetjes së jetës në planetin e kuq. Mjeti robotik Insight, i lëshuar nga NASA në prill të vitit 2019 dhe i ulur në planetin e kuq në anën e shkuar, zbuloi një gjymim të butë në Mars, që besohet të jetë tërmeti i parë i dokumentuar në këtë planet ndonjëherë.